Qoftë. Faleminderit shumë. Edhe çdo të mirë. Edhe ju motra. Inshallah Zoti ju bën të forta, ju bën me sabër. Për juve, për farefisin e juaj, për rrethin e juaj, edhe juve vllazën gjithashtu. E urim ti çka po më thuash mua, që ti nuk jeton pa mua me sabër. Nuk po të shoh me sy të ballët, po të shoh me sy të zemrës. Allah më mëson të shoh gjënat ty. Urimin e kemi nga Prizreni. Urimi ka qenë pamës, ka shiku dheri vitin? Kam pa, dhe ka 2005-2006, pas të ka fillu të bje shikimi. Tash, të 15-20 vitet të fundet. Tash nuk më shea, ama më nje. Po, nje, fse jam gjemat të yti që mbi 30 vite. Mashallah, mashallah. Allah i në ndërof të gjithë, inshallah. Edhe, Allah i rujtë i dhe kështë një lutje për e duat. Urimin e kemi krahu në gjastë, për shdo gjonë. Me pas dhe një pengesu në hytë për pjatje, urim qëshke kërë kime njerë për poshtë ma. Qështu sa të? Sante është, vërtet është iftori veçanë, se është me njerës veçanë. Janë edhe njerës doshur, edhe njerës të mirë, edhe janë më të mirët. Për momentin, sante, i, është iftori ma i mirë dhe ma i rëndësishëm njëtën teme. Sinqerisht, po thamë, ju me lojka, jo, me mashtrime. Po, jo, qashtu, po, jo, ti zbësh mashtrime, se mi, po së ne marë, a që rru shumë je, a banë me bo mashtrime, jo. Po, Sadri, a banë. Për ndry që e falendrejmë shumë edhe gjelturën që ne i ka silë, dhe më thonë, ushqimin që ne i ka pru ka shpreskët gjelturën e otin, sigurisht edhe Fazile Begën, dretërishën e ndiferit e cila është, ne i ka mundësu, me orë ta njerës, ka që të mirë dhe ka që doshër sonte me bojë fëtëhorë bashkë me neve. Alhamdulillah, na kemi pas rastin shumë Fazile interesant. Fazile Bumë, para 3-4 vite, 5 viteve, kemi pas një drek me të Verberit. A ke qenë me neve? Po, kam qenë në Amazon në hyret Prishtinë, në Vështinë. Shëpa temi në i restorant. Amazona, para 7-8 vite. Kemi qenë interesant, afer 480 vite. 80 vite.